I nderuar zoti ambasador Zingraf, të nderuar kolegë dhe pjesëmarrës, e vlerësoj me rëndësi të veçantë ceremoni pasi nga sot disa automjete të reja e të kompletuara me pajisje speciale për njësinë e negocimit dhe njësinë antieksploziv. Pajisje mjekësore e uniforma speciale me vlerë totale mbi 324.000 euro do të jenë në përdorim të repartit speciale Renea e të reparteve të ndryrjes shpejtë. Pas një hezitim, evidentoi se shteti Gjerman në përmjet Ministrisë Brendshme Federale dhe Ambasadës Gjermane në Shqipëri është bërë mbështetës dhe partner tepër i rëndësishëm i policisë shqiptare në përmbushjen e misionit të saj. Bashpunimi është thirrur në fusha të ndryshme si trajnime, asistencë teknike, mjetet e transporti, pajisje, materiale të ndryshme për policinë kriminale, kufirin dhe migracionin, forca speciale e tjerë. Është rasti të shpreh edhe një herë falënderimet për ndihmën e pakursyer dhe mbështetjen që na ka dhënë Ministria e Brendshme e Gjermanisë dhe Ambasada Gjermane në Shqipëri, me mjete e pajisje për strukturat e policisë kriminale, të policisë kufirit dhe migracionit dhe së fundmi për forca speciale dhe ato të ndryshme së shpejtë. Ju siguroj se gjithçka që bëhet në mbështetje të policisë do të na shërbejë për të forcuar kapacitetet tona për zbatimin e ligjit dhe gjithmonë në shërbim të komunitetit. Duke përfunduar, me lejoni të shpreh edhe njëherë konsideratat dhe falënderimet për mbështetjen, ndihmën dhe financimet që ju bëni për policinë e shtetit. Faleminderit. Freue mich hier zu sein. Sehr schön. Sehr geehrter Herr Generaldirektor. Unë gëzojmë së tepër mi që ndodhem sot këtu, një ditë e bukur sot, shumë falënderit, shumë i nderuar zoti drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, shumë i nderuar zoti komandant i njësisë speciale, reparti speciale Renea. Thelbi i bashkëpunimit policor midis dy vendeve sigurisht, midis dy vendeve tona pra, është lufta kundër kriminalitetit ndërkufitar që zhvillohet në nivel ndërkombëtar. Dhe këtu bashkëpunimi me strukturat e policisë federale dhe policisë zyrës federale të krimeve është i një rëndësie thelbësore. Por sigurisht që një drejtim thelbësor i bashkëpunimit tonë midis dy vendeve tona është edhe ai mbështetjes që jep Gjermania ndaj Shqipërisë në rrugën e saj drejt bashkimit integrimit në bashkimin evropian, për sa i përket në mënyrë të veçantë luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Por konkretisht sot bëhet fjalë për mbështetjen që i jepet policisë së shtetit përmes policisë federale gjermane, pikërisht në menaxhimin e detyrave të saj. Ne dëshirojmë që përmes këtij bashkëpunimi të mbështesim të gjithë sektorët e aktiviteteve apo operacioneve policore në mënyrë të tillë që të jemi të suksesshëm në çdo drejtim. Edhe në vitin 2022 ne do të vijojmë bashkëpunimin ton pikërisht përmes angazhimit dhe shfrytëzimit të teknike apo të pajisjeve të standardizuara sikundër edhe të bashkëpunimit më konkret. Unë vërtet jam tejet i kënaqur që ndodhem sot këtu, uroj për të gjithë ju dhe ne një bashkëpunim tejet suksesshëm dhe jam tejet i gëzuar që ne qëndrojmë në krah të njëri tjetrit. Faleminderit.
kënd i turshit të shtatit për të bërë skanimin e patave të ndryshuar për bombë dhe bombave, është i pajisur me sistem për tre lloje rrymash energjie. Fillimisht juroj mirëseardhje në anketën e parë të Sarinë. Është një kënaqësi që ne ju kemi mbi nesër. Dhe shprej mirënjohjen për bashkëpunimin ndër vite që ka pas Forca Speciale Renea me palën gjermane dhe Repartin Speciale Besi Dënë. Das Sie und Ihre Männer gesund bleiben. Ju falenderoj për gjithë shka. Kanë shtradin për transportin të personë, në fundi me ndodhën dhe pajisë të të gjithë. Kanë për zona malore, te për malore. Që pyra e parë të është bëgurë. Dhe më është nivel e lartë profesionalizmit që kam. Dhe të vendosmërisë në marën edhe zbatimit dhe i fundet të rrisë. Ekosiston që quhet gara taktike. Heißt man oder nennt man eben taktische. Por bëhet nga një ekip për 5 pjesëtarësh. Das sind also die dieses Equipe oder diese ja, Antwort besteht aus 7 Mitgliedern. Vrapohen në një distancë 7 metra. Me mburoj balistike. Vrapohen distancë 7 metra. Gjithë apo jemi mburoj balistike. Vrapohet drejt një objekti godin me 5 vëma. Gati. Kaloj për inspektim. Shkrobacion. Rekord Zeit 26 Sekunden. Unë shikoj që vini shumë të orientuar mirë në punën tuaj dhe punoni pikërisht për të arritur qëllimin tuaj final që në fund fundit është ai i sigurimit dhe garantimit të rendit të sigurisë publike. Jam shumë i sigurt që edhe në garën që do të keni në Dubai do arrini rezultate mjaft të mira. Ju uroj shumë sukses dhe shumë fat. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kuan dëshmorët e Renes, e vëruar nga pala gjermane në 2001, dhe nga ka shkëtu jetën e detektive dhe ta në dy shërtime. Në vitin 2016 në Shkodër. Dhe në vitin 2020 në Kosovë. Dhe emër të Repartit Speciale Renea. Dhe në shkërë njëme dhe njerë dhe falenderimet dhe pa funda për ambasadorin dhe për qeverin Gjermanë. Dhe emër të Repartit Renea, në kemi përgatitur një duratë. Kjo është tema e Reneas. Tu është moto e Reneas dhe policisë shtetit, brojmë jetë me jetën tonë. Moto e Reneas, Einheit der Staatspolizei, wir schützen unser Leben mit unserem Leben. Ganz herzlichen Dank. Tun Sie Ihre wichtige Arbeit und bleiben Sie gesund und retten Sie Leben. Bëni punën tuaj të rëndësishme, por kujdesuni për shëndetin, shpëtoni jetë. Vielen Dank, sehr schön. Ja, das ist ein Flugzeug.